Ligji i dekriminalizimit ka qenë një ligj i ashpër, më i ashpër se në shumë vende të tjera të rajonit. Modelet që u morën kanë qenë modelet në limite, le të themi, të kushtetueshmërisë dhe të përputhshmërisë me Konventën Evropiane të Drejtave të Njeriut, por që për fat të keq po demonstrohet zgjedhje mbas zgjedhje si pamjaftueshëm për të penguar infiltrimin e persona me rekorde kriminale në politikë. Dhe në këtë parlament të porsa zgjedhur, ka njerëz me rekorde kriminale? Kjo ngelet për të parë dhe neve kemi dyshime dhe kemi prova dhe indicje të shumta për këtë gjë. Kemi raste konkrete të deputetëve të cilët kanë qenë pjesë e dosjeve të famshme 339 dhe 184, të cilët përsëri rikandidojnë dhe në bashkëpunim edhe me grupe kriminale, veçanërisht në zonën e Durrësit, në zonën e Shijakut, kanë vazhduar aktivitetin e tyre duke mbështetur fuqimisht te persona ose te grupime me rekorde kriminale, por kemi gjithashtu raste të shumta të personave të cilët në një mënyrë ose një tjetër kanë dalë jashtë panoramës politike si pasojë e ligjit për dekriminalizimin dhe që kanë kandiduar të afërm të tyre, shumë të afër, djalin, vajzën, motrën, vllajin, duke anashkaluar në mënyrë formale atë pengesën ligjore për të kandiduar vetë, por ishte sikur të kandidonin vetë. Prandaj, besoj dhe në vëmendjen jo vetëm të kuvendit të ardhshëm, por edhe të partnerëve të cilët kanë asistuar fuqimisht klasën politike shqiptare e kanë ndërgjegjësuar në radhë të parë për marrjen e një mase të tillë drastike siç është ligji i dekriminalizimit, dhe që insistojnë në zbatimin rigoros të tij dhe për perfeksionimin e tij, duhet të gjenë masat dhe kundër masat përkatëse për ta bërë efektiv atë çka ka qenë qëllimi i ligjit të dekriminalizimit. Si kanë ndikuar në proces? Por kemi raste konkrete të personave të cilët janë të le të themi ka vendime nominale të tyre nga sekretari amerikan i shtetit për përfshirjen korrupsion masiv, të cilët kanë vendimarrje të përkatëse, të cilat barazohen me vendimarrje penale në shtetet huaja, çka do t'i bënin të pamundur në zbatim të ligjit të dekriminalizimit kandidimin e tyre drejt për së drejt, kur njëri prej tyre ka fituar të paktën 3 mandate, përkundër thirrjeve dhe nominale të partnerëve, dhe rasti tjetër në Bashkinë e Durrësit, kur pavarësisht se de facto nuk de jure nuk ishte drejtus politik i fushatës zgjedhore të partisë në pushtet, ka qenë personi që ka menaxhuar gjithë fushatën elektorale dhe ka qenë ndërlidhësi midis operacionit, le të themi, masiv të shitblerjes votës në qarkun e Durrësit dhe grupeve kriminale të cilat në terren e kanë zbatuar këtë operacion, jo vetëm shitblerjes votës, por edhe të tërsnimit dhe të dhunimit të votuesve, të cilët janë konsideruar në bazë të një vepër tjetër penale, kjo përdorimit dhe keq përdorimit të dhënave personale, të cilat janë të depozituara nga shtetasit me vedije në institucione shtetërore, dhe që janë marrë dhe janë bërë pjesë e databasit politik të partisë në pushtet, një shkelë tjetër flagrante. Database të ngjashëm keni dhe ju? Neve nuk kemi asnjë database të tillë të ngjashëm që përdor burimet zyrtare të shtetit shqiptar, databasin e institucioneve të shtetit shqiptar, të cilët përdoren në fushatën zgjedhore. Çdo parti politike ka databasin e saj të antarëve dhe të simpatizantëve të saj dhe përdor për qëllime elektorale, le të themi, mbledhjet dhënash të gjithë personave që kontaktohen në kuadër të fushatës elektorale. Por në ndryshim nga kjo, nuk kemi asnjë database i cili të jetë mbushur ose të jetë depozituar në institucione shtetërore për qëllime krejtë të ndryshme, siç është qëllimi i pandemisë ose lëvizjes lirë në kuadër të pandemisë, dhe të përdoret më pas për qëllime elektorale. Mjaftojmë të kujtojmë këtu që rasti i databazit dhe i patronazhistëve, pavarësisht se në media është bërë publik vetëm një pjesë e vogël e tij për sa i përket qarkut të Tiranës, ka një shtrirje në të gjithë vendin dhe ka të dhëna të tjera shumë më sensitive, të cilat sipas informacionit ton ende nuk janë bërë publike. Pra është e pa konceptueshme në një vend që aspiron të jetë vend demokratik, kur partia në pushtet, saj përdorimit dhe keq përdorimit të institucionit që mbledh dhënat personale të qytetarëve, të di jo vetëm adresën e banimit dhe numrin e telefonit, gjë që është lehtësisht e arritshme, edhe nëpërmjet kontaktit drejt për së drejti.